Nuk dal unë nga vetja këtu, më jo. Unë nga vetja nuk dal të harroje, unë jam shumë e ftohtë. Nuk dal unë nga e pe ça bëri ajo. Po pra, ashtu do të më shku. Ajo erdhi, erdhi, ça ça ti bë? Me provoku, bam, bam. Po, po e pra, e i vajta, ça. Ashtu vetëm ashtu hec. Ta ke bo gjitha ajo. Nuk ka dhe. Sepse bjen ajo. Bjen ajo shumë mirë bjen. Bjen. Ore, ajo është ajo, tash ça t'i bëjmë? Ajo e ki... Bo, nuk di do më thonë që është ajo. Nuk di do më thonë që është ajo. Nuk di. Nuk di, nuk di, nuk di që është ajo. Po këtë që bëre, nuk... Nuk di që është ajo. Po, nuk e quj veten fare. Zero. Nuk e quj veten fare që... Kam dalë keq aty, përkundrazi. Ola, Ola, shi ça bënte Ola. Shi çfarë bënte Ola, ke s'ke dalë keq me Bonën, ore. As me Bonën me asnjë. Ja, me mu ke dalë pak keq, do të me pranu po. Me mu pak keq po. Gerta. Ke kamera thua ti, se shikoj kamerën. Po, te kamera një, edhe që shkove pastaj i the Olës, i the Olës, nëse për këtë tjetë, hajtë mo, po e prisja, po e prisja sepse ti në prime. Sepse Ola më thoshte mua, Me mu më se, jo me Bonën, me kë Bonë. Jo Bona, më ça Bona? Ore ke Bona, Bona tha vetë, më po për zotin, më tha vetë, ke grimi dhe unë e mbylla gojën. Më tha mua, ha, do thuash tha që jam, unë e kuptova. E di kuptova unë ke Bona. Ja, do të zebet çunat nuk i zë dot. Kur tha Bona ke grimi, se Bona është budallaç. Po. Bona e nxori vetë muhabetin. Ha, ça do thuash tha, që kam qenë unë tha me Jozin. Aty opa thash me mendjen time unë. Dhe unë nuk të ngacmova më. Që prej asaj dite. E di, po unë edhe unë... Unë u tërhoqa totalisht. Po edhe unë u tërhoqa me ty. Se ti kujton se s'do vija unë të të flisja prapë. E di, unë e shumë mirë, po pse... E shumë mirë e di. Shumë mirë e di. Unë që ka Bona ke grimi, po. sepse ajo është llaçk. Po. Është llaçk. Unë që aty e kuptova, për zotin e madh, ja po të zë be zotin. E di. Thash që ka diçka këtu që nuk shkon. Ka diçka që nuk shkon. Dhe Unë aty u distancova nga ty. Po të bëj be për këtë natë. Nga grimi. Për këtë natë të bëj be. Dhe nëse unë ty s'kam fol fare. Po e di. Siç e ke parë. As s'kam fol. Bile dhe sot, jo pa qëllim të thash, o Jozi, po ku je më ke humb fare? A të thash sot? Po. Para prime-it, thash, o Jozi, ku je ke humb fare? Po për këtë pra më vjen inat mu se na bashkë, për shembull nuk ka nevojë me fol shumë e shumë gjëra s'ka nevojë me fol se na kuptona. E kuptova nga Bona unë, sepse Bona doli vetë. Po për zotin e madh më doli vetë. Unë nuk i.